Pranverën e vitit arshëm, Spitali Onkologjik do të pajisit me një aparatur të dytë, akselerator linear, çka do të bëjë të mundur ulin e ndjeshme të radhës së pritjes për të gjithë pacientët, të cilët kanë nevojë për trajtim me rreze. Ky fakt është bërë i ditur nga ministri i Shëndetësisë, Ilir Beqaj, gjatë një vizite që ka bërë në Spitalin Onkologjik bashkë me disa deputetë të Partisë Socialiste. Kemi një qendër moderne radioterapie, e cila duke pas dhe dy pajisje është devijueshme, nuk krijon boshllëqe. Bashkë me pajisjen e dytë që unë shpresoj në pranverë ta vëjmë në punë, ne na shkon gjithë investimi ku në 8 milion dollarë. Shefi i shërbimit të onkologjisë, Akim Sallaku, ka bërë me dije se me investimet e bëra përgjatë këtyre viteve të fundit, u shulur ndjeshëm rradha e pritjes të pacientëve. Aty kemi CT-n e vjetër, por që është funksionante, skaneri i vjetër, që është shumë funksionant, mjaft mirë i mbajtur. Kemi një aparaturë kobalti që ende mund ta përdorim dhe për disa vite, sepse kobalti vazhdon të përdoret ende në mjaft vende të botës. Kemi skanerin e ri që është me të vërtet një teknologi shumë lartë. Ndërkohë, në vijim të mesazheve sensibilizuese në muajin e ndërgjegjësimit për luftën kundër kancerit të gjirit, si çdo vit në tetor, deputetët e PS-s gjatë takimit bën thirrje për rritje të shkallës së ndërgjegjësimit të grave, për kontrolle paraanaluese, duke përfituar nga shërbimi falas i mamografisë, pasi diagnostikimi në kohë i kancerit të gjirit ndihmon edhe në trajtimin më efikas të smundjes.